sot në Big Brother VIP, kur Louise Ailey ishte dhëndri I Josefina Topalit, historia e bushme me vajzën e politikanës. Ka nisur edicioni I dyti Big Brother VIP Albania, me shumë emrash VIP si banori shtëpis më të famshme është dhe Louise Ailey. Por me hyrjen e ti në shtëpi u desh të prezentoj me disa nga banorët të rinë në mosh pasi nuk ishin hasur emrin e ti. Kjo pasi prej vitesh këngëtari është shkëputur nga muzika dhe ekrani. Rreth 10 vite më parë, Luizi është ndër artistët më suksesshëm ku përfaqësoi Shqipërinë në Eurosong. Por në media është njohur edhe lidhja e ti me vajzën e Josefina Topalit. Këngëtari Luiz dhe Megi dhanë fund lidhjes së tyre disa vjeçare në vitin 2017. Aso kohë dysha konfirmojnë darjen për mes postimeve në rrjetet sociale, por nuk u dha asnjë shpjegim për arsyen pse marrëdhënia e tyre përfundoi. E di si ishte, si një flusk sapuni e cila vjen e fryet e fryet, ngrihet lart, fillon me ngjyrat e bukura, bëhet një mrekulli atje dhe pastaj shpohet. I pyetur për arsyet, këngëtari tha se tashmë ato nuk I interesojnë askujt. Kam pasur dhe do të kem gjithmonë respekt si për të ashtu dhe për familjen e saj e për gjithçka. Nuk jam pak ato vite që kemi kaluar, nga unë do të ketë mirënjohje gjithmonë. Ndërkohë nga ana tjetër, brenda pak kohë, Megi rigjeti dashurinë se tashmë është nën e dy djemve duke hedhur pas krave këtë histori. Ndërkohë për jetën private të Luizit pas ndarjes nga 2017-a, nuk kemi mësuar më asgjë tjetër.